Ministria e Energjetikës shpall zyrtarisht fituesen e koncesionit për ndërtimin e hidrocentralit të Poçemit në Lumi Vjos. Do të jenë turqit e kompanisë Çnar San Turizm, ata që do të shfrytëzojnë digën e Poçemit për 35 vjet për prodhim të energjisë. Në njoftimin publik të prokurimeve, ministria njofton përfaqësuesin ligjor të kësaj kompanie, Yksel Çnar, se kërkesa për marrjen me koncesion të hidrocentralit Poçem është pranuar. Kompania turke, një bashkim mes dy shoqërive, Çnar San Turizm dhe Ajen Energy, sipas Ministrisë së Energjisë ka qenë pjesëmarrësja e vetme në tender. Në muajin korrik të vitit kaluar, këto dy shoqëri ishin shpërblyer nga qeveria me një bonus prej 8% të pikëve si propozuesit e koncesionit të pakërkuar. Vendimi i qeverisë për dhënien me koncesion për ndërtimin e digës në Poçem u kundërshtua nga shoqatat e ambientalistëve në vend. Por edhe Parlamenti Evropian në rezolutën për Shqipërinë të miratuar në mesin e muajit prill i ka rekomanduar qeverisë të rishikojë planet për ndërtimin e hidrocentraleve në Vjos dhe të marrë në konsiderat krijimin e saj si park kombëtar. Gjatë fushatës elektorale për zgjedhjet lokale, kryeministri Rama u premtoi banorëve të zonës se Luginën e Vjosës do ta transformonte në një park kombëtar. Por sipas marrëveshjes me kompaninë fituese për 36 muaj pas marrjes së lejes së ndërtimit, diga mbi Poçem do të përfundojë. Investimi i parashikuar ka një vlerë prej mbi 100 milion euro dhe hidrocentrali i ri pritet të prodhojë 305 milion kilovatorë energji në vit. Heci i Poçemit është i dyti që po ndërtohet mbi lumin Vjos pas atit Kalivaçit.